Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët në studion e emisionit pa gjurmë. Jemi live këtu në Report TV ku ditën e sotme redaksia e studios së emisionit pa gjurmë do sillen në fokus disa histori, do të flasim për disa persona të humbur, persona të cilët janë denoncuar në pa gjurmë nga familjarët e tyre. Do e nis programin me historinë e një 73 vjeçari nga Berati, një këngëtar i njohur i këngës popullore në qytetin e Beratit, i cili fatkeqësisht rezulton i humbur që prej vitit 2011 dhe bëhet fjalë për Seid Hysën, dashur miq, i cili kontaktin e fundit e ka pasur në 26 maj të vitit 2011 nga Tirana dhe më pas nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ka kaluar shumë vite nga momenti që ai është larguar nga shtëpia dhe është vllajti Nikolin Hysa, i cili ndodhet me mua në studio dhe është ende në kërkim të vllajt të tij. Nikolin, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirëgjetë. Jemi së bashku në këtë studio pasi fatkeqësisht i ke të humbur vllajin, ka kaluar shumë vite dhe ende s'ke marr një lajm, një informacion. Asnjë. Asgjë, pas vdekur. Edhe pse keni bërë një denoncim në polici, momenti që vllai humbi? Jo një herë, po gjithë ato herë kam vajtur. Kontaktin e fundit me kë ka patur vllai, përpara se të zhdukej? Në kush është personi i fundit që e ka parë në familje? Personi i fundit ka qenë një kushëriri jon. Që e ka parë? Që e kështë parë, më tha mua, tha, ishin bërë kemë gjakë, që i kështë edhe në për të ngranë. Edhe mbi donuj edhe... Në qëfar zone të Tiranës e kishte parë? Tu të shkolla bashkuar. Të shkolla e bashkuar. Pra, le të themi që disa kohë për para se të humbiste, gjithë e ti nuk ishte fort e mirë, për shkak dhe të problemeve që a i ka pasur në familje. Problemet po, po një tre erë ka qenë të nevrokuri të... Mjeko? Po. Të spitali 5. Ishte larguar nga fëmijët, nga gruaja? Po, po. Kishin pasur konflikte, dhe në qëfar kështë dollë në familjën e tyre që vllai juaj, se i tjusa, kishtë mbetur ashtu, në rrugë, në qiell të hapur? Kote fundit së për rindën shpijej. Dilte vetëm rrugët. Unë ditën e sot me i dashur Nikolin do flasë për historinë e vllajt tuaj, do t'ju pyes, ju do t'mi jepni përgjigje, do t'jemi bashkë në këtë transmetim me shpresën që mund të marrim dhe informacion. Ai nëse është ndoshe mirë, sot i bie të jetë plot 73 vjeç, unë uroj që të jetë një jetë, mos i ke ndodhur diçka e keqe. S'ma merr mendja. Nuk e beson. Kaq ko. Mendon se i ka ndodhur diçka e keqe. Po, s'diskutuat e punë, se 11 vite pa dalë, pa... Unë se ka patë mundësi e kam kërkuar. Mirë tani se kam patë sa problemet e mija shnetësore, bënja një vitë që kam bërë një ndërryrje, një operacion në Itali. A, të shkuara? Kam patë një aksident të rëndë, 2018, që kam tharë në kombinat. E kuptoj. Edhe në vend pak me vida këtu. E kam të dëmtuar. Të uroj të shkuara. Do t'jemi bashkë i dashur Nikolin sot për të folur për historinë e vllajt tuaj, por dua të kërkoj ndjesë për të shkëputur për pak minuta për një histori tjetër që nuk ka lidhje me historinë e Seitit. Bëhet fjalë për një të ri të dashur miq, një 23 vjeçar nga Tirana, i quhet Raili Darda, i cili fatkeqësisht korrikun e kaluar dhe konkretisht në 13 korrik të vitit 2023 nga një aksident fatal që i ndodhi, i riu mbeti në karrike me rrota për pak ditë, 13 korrik. Të këti viti a i mbush një vit, Raili Darda, që ndodhë di karike me rota, dhe i duhet të krye një operacion të e të vështirë në shtyllën e ti purizore, një operacion që është marë përsi për vetëm nga një spital privat në Turqi, por që ka një kosto shumë të lartë, kur shumë a shkon t'i kute 70.000 euro, një shumë parash që familia nuk arrin do të siguroi, ndaj ka hapur një faqe GoFundMe me shpresën që gjithë shqiptarët që janë duke në ndjekur mund të në ndimojnë për të riu nga Tirana, Raili Darda. Dhe kjo është faqja, ku çdo qytetar që është duke na ndjekur dhe dëshiron t'i bashkohet nismës tonë, të ndihmoj Raili Dardhën, mund të kontriboj, le ta japi kontributin në faqen GoFundMe, tek Raili Darda, aty ku menaxhohet nga familja e tij. Por kush është Raili Darda, çfarë ka ndodhur me fatin e tij, korrikun e vitit të kaluar, në ndjekim një material dhe e rikthehemi. Kam një të ftuar shumë special që e përmend në transmetimet e mia, ai është 23 vjeçari, Raili Darda, i cili sot ka ardhur në studion time dhe unë dua më njëherë t'i jap një përqafim. Si të kam? Përshëndetje. Si je ti? Je mirë?
Si ke qënë këto ditë? Jo mirë. Për disa kohësh, në emisionin Pajgjur, në Report Televizion, kemi trajtuar historinë e 23 vjeçarit nga Tirana, Raili Dardha. I riu korrikun e vitit kaluar, pësoi një aksident të rënd dhe humbi aftësinë për të ecur. Jeta e këtij djaloshi, mëndra të mëdha për jetën, ndryshoi përgjithmonë, teksa i duhet të lëviz me ndihmën e një karroceje. Prindrit e motra i qëndrojnë pranë atij dhe kujdesen për të. Mundohemi me fjalë timi mirë, por me vepra s'na nuk na përputhet kjo gjë, për arsye sepse për pjesa e jo ndjeshmërisë dhe pjesa e kartoterit më sjell shumë infeksione. Vështirësi dhe infeksione. Dhe infeksione më shumë, përveç se vështirësisë, shumë infeksione dhe sa më gjatëri pa ndjeshmëri ajo akoma dhe më shumë, përveç ilaçeve që marrim, ajo vazhdon që ta bëj Të jetë një problem. Çdo ditë më shumë shoh ndryshime, jo për mirë. Sepse fillojnë dobësimet e këmbëve, shtrëmbimet e këmbëve që edhe nëse ezim, mblidhet ezim mbas një farë kohe të gjatë, shifa do jetë akoma dhe më e vështirë ndërhyrja ime. Për 23 vjeçar nga kryeqyteti është ndezur një dritë jeshile për të ngritur në këmbë. Ati duhet të kryejë një operacion në shtyllën kurrizor në Turqi dhe i nevojiten 70.000 pound. Prindrit nuk kanë mundësi financiare dhe ndaj ata kanë hapur një faqe GoFundMe për të mbledhur shumën e kërkuar nga spitali turk. Teksa ditët kalojnë, gjendja e Ralit përkeqësohet çdo ditë më shumë. Ndaj atij, i duhet të niset me urgjencë drejt Turqisë. Një çun i ri 23 vjeç mos të arrit bëj gjërat minimale të vetes pa ndihmën e askujt, nuk mundet. Thjesht duhet pres patjetër ose mamin ose babin që të vit pak në rregulloj me avin dresat dhe unë të stemohem deri diku vet me sa mund të arrij. Por që e dalme ime pa një ri nga mrapa është e pamundur. Është e pamundur. Kjo është mëse kuptueshme. Dhe nëna është ajo që të riafër të shërben për gjithçka. Zonja Entela. Ajo bashkë me motrën dhe babain, po edhe gjyshja ime, dhe ajo është jo gati çdo ditë, por çdo ditë mundshme vjen. Vjen më takon, më thotë që të bosh më mirë, vazhdo, mos u dorëzo, kam besim. Dhe ti nuk duhet të dorëzosh. Për aksidentit, Rali ishte një djalosh që e donte jetën dhe përpiqej që çdo ditë ta jetonte atë. 23 vjeçari kishte përfunduar një kurs për elektroauto me rezultate të shkëlqyera në mësime, punonte dhe ëndra e tij më e madhe ishte të bëj boksier. Ëndër, kjo që ju prenë mes të riut, ku tani e vetmja dëshirë e tij është të ringrihet edhe një herë në këmbë. Të falenderoj shumë ty dhe çdo njeri që ka kontribuar për mua dhe vazhdon të kontribuoj, sepse kjo është një shumë që një familje e thjeshtë shqiptare nuk mund të arri të përballoj. Mund të shesi, mund të bëj gjithçka, por është e vështirë të arrish. Përveç se i lutem, por dhe i lutem me një lutje të madhe që çdo kush më ndihmoj më aq sa ka mundësi. Çdo moshatari imi ta mendoj që pse dhe unë mos ta jetoj jetën si që jetojnë ata. Dhe do falenderoj çdo kush që të ndihmoj akoma, deri sa unë të arrit të bëhem operim. Kjo është historia e 23 vjeçarit nga Tirana, Raili Dardha dashurmiq, i cili fatkesisht e theksoi korrikun e vitit kaluar nga një aksident, ka mbetur në karrike me rrota dhe është detyruar të trokasi në studion e emisionit Pajgjurën për të kërkuar ndihmë për të mbledhur shumën e parave të operacionit që i duhen 70.000 euro për të udhëtuar drejt Turqisë për të bërë ndryrjen në shtyllën kurrizore, pasi i është dhënë shpresa që Raili mund të ngrihet sërish në këmbë dhe të eci si dikur. Unë Railin e kam në një lidhje direkte, ai ndodhet në shtëpi. Për shkak edhe të temperaturave të larta, nuk doja që Raili ta mundoja dhe të vinte në studion e emisionit Pajgjurmë dhe dua ta përshëndes. Raili, përshëndetje. Odeta, përshëndetje. Si ke qenë këto ditë, dashur Raili? Mundohemi të jemi mirë. Më dëgjon? Të dëgjoj. Ne jemi të dy së bashku në studion e emisionit Pajgjurmë. Teksa po flisja me teleshikusit dhe po kërkoja ndihmë, po bëja thirrje për gjithë ata që janë duke na ndjekur për të na ndihmuar me ndihma që të mblidhet ajo shumë parash që të duhen 70.000 euro për të kryer operacionin dhe për të shkuar në Turqi. I dashur Raili, unë të kam premtuar që çdo ditë nga studio e emisionit Pajgjurmë disa minuta do t'i rezervoj për historinë tuaj, që t'i japim mesazhe, të bëjmë apel
me shpresën që shumë shpejt do e mbledhi më të shumë dhe shikoj që sot je i trishtuar, je i mërzitur, nuk je ai Rajli që buzqeshje sa herë që të takoja kur ishe në studion e Emisionit pa gjurmë. E po, është e pa mundur të buzqeshim prapë si më parë, dhe e sa të arrimat objektiv që dua. Unë kam besim sa që... Sa do mund të qeshim, ose mund të ejshim pak mëndin nga këtë situatë, o prapë, kur e shefi së mund është të poshtë të asi gjë, të demoralizon akoma dhe më shumë. Dhe të besoj që edhe gjendja jote emocionale nuk është fort e mirë. I vetëm në shtëpi, ku nënës i duhet të shkoj të punoj, babajt i duhet të shkoj të punoj, ti i vetëm aty në natilet të gjitha gati dhe ti pret me padurim që ata të kthehen, që ndoshta të kemë kohën pas dite që të të nxjerrin dhe të shëtisësh. E kuptoj që ditët e tua janë të vështira. Është shumë e vështirë atë, është çdo ditë është shumë e vështirë, sepse duhet të presim një nga prindit që të vitë më rregulloj, dashi se edhe ata nuk është që e kanë kohën gjithë vetëm për mu, sepse të mundohen dhe ata që të qesin diku lekë që dhe ne të jetojmë, sepse nuk është vetëm kjo problemi. Problemi është që edhe do jetojmë. E kuptoj qartë. Duhen dhe shumë para për të arritur totalin e operacioni që kushton 70.000 euro, Rajli. Jemi afër, nëse vazhdojmë shumë edhe çdo njeri vazhdon të ndihmoj, madje sa ka mundësi, besoj se do t'ja dalim shumë shpejt. Pa u përfituar gjonat akoma dhe më shumë. Dhe unë kam besim që do mblidhet ajo shumë para, shumë shpejt për ty, dashur Rajli. Nuk dua të të mbaj gjatë në këtë lidhje, dua që t'i japësh mesazhin, apelin për gjithë teleshikuesit që janë duke na ndjekur në këto momente në ekranin e Report TV. I lutem çdo njeriu, çdo nonë, çdo babë, çdo vllaj, çdo motre, që të ketë mundësi të më ndihmoj mua me sa do pak, që unë t'ja arrij të çohem edhe një herë në këmbë. Dhe ta urojmë të gjithë të realizohesh këtë dëshirë. Dhe falenderoj çdo njeri që të më ndihmoj. Ne urojmë që të realizohet sa më shpejt kjo dëshirë, Rajli. Të gjithë duam të të shikojmë të ecësh si dikur. Falenderoj, të përqafoj, i dashur Rajli, dhe do betemi bashkë në kontakt. Të përqafoj dhe unë shumë fort atë. Falenderoj, Rajli, falenderoj. Mirë, mesazhit dhe apelit të Rajli Dardhës i bashkojmë dhe unë në këto momente dhe dashur miq, të gjithëve ju që jeni duke na ndjekur, të gjithë miqtë të programit pa gjurmë që nuk na tradhoni asnjëherë, na ndiqni qoftë transmetim live në ekranin Report TV, por dhe në kanalin ton në YouTube, po në Report TV, jeni të lutur të bashkoheni nismës ton për të ndihmuar këtë të ri Rajli Dardhën, të 23 vjeçari i cili ka nevojë për një operacion urgjent në shtyllën kurrizore pasi vitin e kaluar, korrikun e vitit kaluar, fal një aksidenti fatal. Ky i ri ka mbetur në të karike me rrota dhe i duhen 70.000 euro të kryejë një operacion në shtyllën kurrizore, një shumë parash që familja nuk arrin dot të sigurojë. Ndaj ka hapur këtë faqe në GoFundMe dhe ka trokitur në studion e Emisionit pa gjurmë për të kërkuar ndihmë. Kështu që mund ta bëni të gjithë të kontriboni te kjo faqe me shuma modeste, nëse bëhemi të gjithë bashkë jam e sigurt që do të mbledhet shumë shpejt shuma për Rajli Dardhën. Kjo është faqja GoFundMe, janë të shumta ata njerëz të cilët shkruajnë në redaksinë e Emisionit pa gjurmë që na kërkojnë faqen. Ndërkohë që regjia po na ndihmon dhe po e shfaq shpeshherë faqen GoFundMe për Rajli Dardhën, uroj dhe shpresoj që dhe ata që janë duke na ndjekur në këto momente, që shikojnë për herë të parë të histori, mund t'i bashkohen misionit ton. Mirë, nga Rajli Dardha dashumish, do të vazhdojnë këto momente me historinë e Said Hysës, që prezentova në fillim të programi, 73 vjeçari nga Berati, i cili ka humbur kontaktet me familjen e tij në 26 maj të vitit 2011 nga Tirana dhe çfarë ka ndodhur pas asaj date nuk dihet asgjë. Është vllai i tij, zoti Nikolin Hysa, që ndodhet me mua në studio, por fillimisht ne do ndjekim një material që kemi përgatitur për Said Hysën dhe rikthehemi në studio. Said Hysa është 73 vjeçari nga Tirana, i cili rezulton i humbur që prej vitit 2011. Ai është babai i 4 fëmijëve, 3 djemve dhe një vajzë. Martesa me Teutën, vajzën nga Mamurasi, përfundoi në divorc për shkak të konflikteve të vazhdueshme në familje.
Pas kësaj, 73 vjeçari kaloi një periudhë të errët në jetën e tij. Në vitin 2009, ai pësoi një aksident pasi bie nga kati i dytë i banesës. Fill pas kësaj ngjarje, Seiti filloi të kishte probleme të shëndetit mendor. Kontaktet me familjen i kishte të ralla dhe nuk fliste shumë me ta. 73 vjeçari, në vitet 90, kishte emigruar në shtetin Helen për të punuar. Mungesa e tij në shtëpi për vite me radh bëri që të ishte i ftohtë me familjen dhe fëmijët të rriteshin pa figurën e babait. Seiti u zhvendos në Berat pas ndarjes nga bashkëshortja e tij. Ai vinte shpesh në kryeqytet për të takuar vëllain Nikolinin, njeriu që deri dje ishte i njohur në Berat, këngëtari i grupit të Lapardas, tashmë kishte mbetur i vetëm. 26 maj vitit 2011 ishte e fundit ditë që Nikolini nuk e pa më Seitin. Nikolini bëri denoncimin në policinë e Tiranës dhe atë të Beratit, dhe që nga i moment nuk ka asnjë gjurmë për 73 vjeçarin Seit Hysa. Jemi rikthyer në studio dashumish, kjo është historia 73 vjeçari Seit Hysa nga Berati, i cili fatkesisht theksoi rrezikun e humbur për familjen e tij që prej datës 26 maj të vitit 2011. I dashur Nikolin, do e nisë me këtë datë, 26 maj 2011, që a ju pa për erë të fundit dhe më tregove në fillim të programi që ka qenë kushëriri që e ka parë tek zona e shkollës së bashkuar. Por, çfarë kishte ndodhur? Do më thënë, pse i kishte përfunduar në situatë rrugë? Po tani, shqetësimet, Greqia, lek, zbinde, Ajo që shkatëroj më shumë. Unë duhet të pyes, si ka qenë jeta e vëllait tuaj? Ai ka qenë një këngëtar i muzikës popullore në qytetin e Beratit? Shumë në rregull ka qenë në Berat. Po, ai ka pasur një familje, ka bërë një jetë rregull? Po. Qysh në 98-ën. Kur u martua dhe kryoj familjen e ti? Në 86 që i martua, në 98-ën kanë qenë në të rregull. Pas 98 se këte, pasaj që i mori rrugën. Por, që ndodhi pas vitit 1998? Po, si eri në Greqia i nuk eri mirë. Kur u këthyja nga Greqia, shfaqi probleme së shëndetit mendor? Po, detyrimisht, ishte shumë, ishte kaluar. Mjekohej, ju ofruan dhima? Në atë kohë jo, kur ka ardhë. Më mbraba, pasaj kemi qërë. Por nga 98-a dhe deri ditë që humbi, me kë ka jetuar vllai juaj? Shumicën ka jetë ndeta ndër nëna. Por pse? Çfarë ndodhi në familjen e tij, me fëmijët, me gruan? Si ftofje ku diu. Sa është një fatkeqësi që një person i familjes pas shumë vitesh të shfaqë probleme të shëndetit mendor, këto janë fatkeqësira, por ti po më tregon që ata e braktisën, flas për fëmijët dhe bashorten. Në momenti që ai u sëmur... Detyrimisht, ajo sa pati mundësi e qënë në spital. Me dhe këtë i binde qëni. Po? Më mbraba pasaj e i së përvinë të në shpi. Po dilë të në rrugë. Jo këtu, po dhe më berat ka dalë. Pra, ti po më tërgoj që nga vitin 1998 dhe në 2011, vllai juaj ka bërë jetesën, le të themi, në rrugë mes... Rrugë. Në 98 dhe lartë. Tiranës dhe Beratit. Por gjendja e tij ka shumë ishte e rënduar, i njihte ai njerëzit në rrugë, do të thotë që nëse shkëmbehesh me fëmijët. Njerëzit i njihte shumë mirë, edhe i fliste normalisht. Por çfarë diagnoze kishte, nëse e dini? Diagnoz, ata nuk i vënë diagnoz. Ai kishte shfaqur probleme psikologjike pas ardhjes nga Greqia. Stresi i tij, ku di un. I kishte ndodhur diçka në Greqi? Po, detyrimisht. Keni arritur ju të zbuloni, dhe më në qëfar i kishtë ndodhur në Greqi vlaj? Jo, unë s'ka teta që dhe të zbuloj në atë vend që ka qenë aji. Jo, ndoshta vlaj në momente ku ka qenë mirë, mund këtë rëguar episode, qëfar ka kaluar në shtetin grek dhe e keni mësuar dhe i... A ka mështoshin ata bashkëtarë të mi, aji që i kam batu lekt. Po? Për shfajt e shenja që pëzish me grek në kote fundit. Nuk përpunon të kote fundit. E kuptoj. Por, ju vetë si vla, kur e keni takuar për herë të fundit? Për fundit, 25 maj 2011.
Dhe çfar ju tha, çfar komunikove ti? Unë isha i veshur atë, isha rojë. Po? Dhe përkalojnë rastësisht. Se aty rrindej të shkollë bashkuar. Po? Edhe më pa, na krava ndej, kalojnë kravën tim. E ta koha, si je, si kalojnë, mirë. Sa do vinë me ty, po mirë, tha shunajde. Rrinja ki në studio me shpi. E mora, i dhanë për të nga në tasu, sa i kishtë një veti që të kua nuk bende gjë. Po fillon dhe bërtiste, pasaj e... E qartë, kur ishte në ambjente të tjera apo dhe jashtë? Po edhe me njerëzit, po ta nga cmonje, bësh në vrikë. Nikolin, por duke ditur që shumë vite, nuk jam pakë, nga 98-a që a i shfaqi problemet shëndetit mendor dhe dhejnë 2011-të... Unë e kam... Jo këtu në Tiranë, policia, që se kam apër Sipër. Po? Se ta e njifni shumë mirë, se ta e qërni të kë... Neurologia. Po? Jo të neurologia me fugon. Në spital? Se nuk shkon dhe vete në spital, e qërni këta, të rajonit 4. Kër e gjeni në rrugë në gjendit të rënduar, besoj? Jo, i mërë të ajohen telefon, si përben, të me dhene, i shben dhe gjë, po vinë i denansonin. Si që dhova mund dhujer, që vjenë në Berati. Nikolin, ti po më të rëgon jetën e vlajt, dhe po më thuaj që shë nga vitin 1998, dhe në vitin 2011, që a i humbi kontaktet me ju, ka bërë situatë rrugë, sepse ka pasur probleme shëndetit mendor. Edhe në Berat ka darë në rrugë. Po, në Berat dhe në Tiranë, por ju si familjar, kur them ju e kam fjallën, ju si vla, moka, vezër... U shtohë në detë, u shtohë në ku isha unë në fshatë... Nuk mund të masa, sepse shumë vite pas ka qëndrua në rrugë. Erdën dajlate, erdën motrat, erdën kunetrit, erdën të gjithë të këmua, dhe do një të mashtu mua vetëm. Që të mbaja mundë. Dhe ti nuk pranove? Jo së pranove, unë i thash ka grua, ka fëmi, se nuk ishe ndarë. Jo së se mbajnë, se unë kam bajnë në një muaj, në dy javë, në tre javë. Edhe në dy muaj. Unë nuk jam as kushti të paragjykoj, por... Sa të mundë si kisha për të mbajtër? E qartë, unë nuk të paragjykoj, por... Ju e pa që gruaja nuk e mbështeti më. Unë s'kisha që të be, edhe dajlare t'i thash. Ne jemi gjithë grupë. Mere, një fështide, një ta qojmë, ta mjekojmë, që ku duhet, ku gjemë që atër që ta be më mirë. E mua me punë në Tiranë. E pruri burbuës, jo unë. E qënë të pesa. E qështë të pesa. Por fëmijët i ka të rritur sot, besoj një. Po dy i madhe e shi martuar. I ka të rritur. Sa fëmi i ka se i ti? Tre që unë një gosë. Ka katër fëmi. Tre djemë dhe një vajzë. Që besoj të katër të janë të rritur. Pa, pa. E kërkojnë babajnë? Te imë sot, ja. Nuk e kërkojnë? Ja. Vetë unë. Ju keni kontakte me fëmijët e vlajtë? E i madhe kësha ardhë një. Para një 2-3 mua ishte e këmua, për unë isha me një vend të roje dhe nuk isha në shpijat natë. E qartë. Pra keni kontakte, flisni. Me qunat e mi, po, me mua jo. Por pëse nuk e kërkojnë babajnë e tyre? Nuk e di, nuk e marvesh. Ti s'ke mundur do të asë njerë të flasësh me ta dhe... Po këtë i gjej, nuk kam lidhë asë me kunatën, asë me... Që kur ka humbur vlaj? Po. Asë atë asë vinte mua, asë unë nuk e di se ku... Ku jetojnë? I që unë kam fatë problemet e mija këtë vitë, për bëj një vitë që jam blokuar. E kuptoj, me shëndeti përshkak edhe të mundësive, ma the, qoftë ato ekonomike, qoftë fiziku tonë, e pa mundur për të kërkuar. Skaneri manzori që unë do bëjnë dërryrë operacion në Itali, që më thamë për këtu. Për këtu më tha gocë, se kam gocë në Romë, që babi e thatë mire, bëjmë këtu, se është më... Të shkuara dhe të uroj suksese. Në operacionë që do mëshë në shtetin italian. Kjo është historia e Sejt Hysës dashurmish dhe unë do aty bëjthirën këto momente të gjithve ju që jeni duke në ndje kur që mund të njini Sejt Hysën nga Berati një 73 vjeqarë sot, nësë është ndoshe mire theksoj i bjeti e të plotë 73 vjeqë, ka unë burë fatkesish kontaktet me familjen në 26 maj të vitit 2011. Vlaj ti Nikolin Hysa që ndodhet me mua në studio po të regonë detajet se si ka shkëputur kontaktet me vlajnë dhe fatkesish Sejt Hysa që për vitit 1998 shfaqi probleme të shëndetit mendor dhe nga i vit deri viti që humbi 2011 dhe konkretisht e theksoj, ka qënë
26 maj, 2011, ka bërë një situatë rrugë edhe pësa familjarët janë munduar që ta mjekojnë e pa mundur, por a i për herë të fundit është parë në Tiranë, në zonën tek shkolla e bashkuar në 26 maj, 2011 dhe prej asaj dite nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Said Hysës dhe kush ka informacion. Gjithnjë me shpresën që ky 73 vjeçar mund të jetë në jetë, mund na kontaktojë në numrat tanë të telefonit. Kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Paqurm Report TV. Ndërkohë Nikolin më thej që prej vitit 2011 dhe deri më sot asnjë informacion. Asnjë informacion, edhe se kam pyetur tani mbrapa. Ku kam qenë, kam qenë më mirë. Kur themi informacion, nuk e kam fjallën ta marrësh nga policia. Në përmjet fisit, dikush më ta ketë parë, që a i mund këtë udhëtuar nga Tirana, mund këtë shkuar në Berat. Berat kam qenë. Kemi qenë dhe tani afër bilet e modra. Se patëm një sve bep të goca në Sauke dhe i kam më mbrapa, i ka të modra. Nuk keni mësuar asgjë? Jo, vajta përët ande gjithë fisin që kam. Asë kush nuk e ka parë? E pa mundur. Na data, para janë ajë 2011, nuk ka i gënë Berat. I dashu Nikolin, ti më thej që nuk besoj që mund t'jetë gjallë. Po që besoj se tani, këto bëhen shumë këllaj o detë, të urgjensa. Të terët aksidentë dhe në urgjensë. Po? Aty duhet ishte, duhet ishte konfirmuar. Rasti vlajtim, se vlajim këtu umbi, nuk umbi në shtetë tjetër. Po policia e neglizhoj e Tiranës. Ju mendoni që edhe nëse kishtë ndonë një aksident? Po detyrimisht aksident, se tani ku umbi kë njeri, se unë... A kemi shkuar ju në njerë në morgun e Tiranës për të identifikuar trupat e pa njohë? Unë kam vajtë dhe për vetën time dhe për ata. Edhe thot nuk kam e këte jamër thot. Tani kjo do verifikuar vetëm të urgjensa. Më kupto, Nikolin... Larkë qoftë nëse ka ndonë në një aksident, apo është gjetur i pajet, përshka që të ndryshme, është gjetur në rrugë, është dërguar në spital, ka përfunduar në morga, i me vete nuk ka pasur pasaport. Jo, asnjë vajtë identifikimi, dhe mbetet i pa identifikuar. Dhe pra ne po të pyes, a ke shkuar ti në morgë të marrësh informacion për trupat e pa identifikuar që ndodhen, për të parë të dhënat nëse përshtaten me të dhënat e vllajtuaj. Atë njerëzim që kishim ne të mjekësia ligjore, ai bëri ndërhyrje. A, e keni bërë një verifikim? Po, i dhanë fotografinë, që për të këtyja. Edhe të dhënat e... Po, gjitha, edhe datën e to, vali e verifikoj atje, edhe tha me këte emër, me këta su, me këtë foto nuk kemi kufon. Unë uroj dhe shpresoj Nikolin që Pa tjetër, këtë drejtën, të shkosh dhe për të bërë verifikimi, pa tjetër. Edhe të urgjensa vete prapë. Por që urgjensa tashmë nuk ka lidhje, ka ngaluar 13 vite dhe nuk ka lidhje urgjensa. Nëse rasti aty e sështu, se tërë aksinetuajt aty dhe. E qartë, nëse ka ndodhë në 2011, thua i ti, mund t'jetë registruar... Po, 2 ditë më mbrapa, a ju është dukë, si e sikur për pilleru. 2 ditë, 25 të kova, unë 26 unë, një ditë. Po, a i ka jetua në situatë rrugë dhe nuk e ku e kërkon. Ju nuk e një ditur fare se ku a i flinte, ku hanë dhe ku pinte. Unë në gotë sa më tha, e madhja, që përnonë të të shkëllë bashkuar, që babia i për rrirë, ja është tha. E i di që për bëndë jetë në rrugës. Po nuk e dinim që do është dukësh. Unë e besoj që... Ty si vlatë ka marë mali dhe të do të shpirti mënyrën se si ka jetuar dhe ka umbur. Kam vajtë direkt të rajoni 4. Ke për denoncimin? Kam për denoncimin vetë, personalisht. Pasaj kanë thirë punatën time, rajoni. Na, ty kemë në kanë njësë në Berat. E s'kishtë dhe i banim tu. E kishtë në qytetë në Beratit. E qartë, lidhja ti ishte Beratit. Po, më në të vakë. Por fatë kësisht nuk e një zbuluar asgjë. Këta në thoshin që ne kemë bërë verifikimet gjitha njësit policore Tiranës. Po? Edhe s'kemi verifikuar asin. I dashu Nikolin, unë duat anë di që të shkollë bashkuar ka kamera, ka... Që mund t'ishin hapur në atë ko? Jo, ka biznese që janë në dëqat... Po flasim pas 13 viteve, i dashu Nikolin, dhe në këto 13 vite ajo zona aty kanë ndryshuar, bizneset janë ndryshuar, dhe është e vështirë pas 13 viteve të kërkosh kamrat e sigurisë. Kjo gjë do ishte bërë atë ditë, ato ditë që vllai juaj humbi. Policia do ta bënte atë punë, jo unë. Por unë dua ta mbyll me një mesazh që ti
nuk e di, i drejtori besoj teleshikuesve të reportëve nga studio e emisionit pa gjurmë, kushdo që mund të di diçka. Mesazhime që prerë. Unë do vuaj den pikë në fundit. Për vllaj. Den pikë në fundit, den frymën në fund, sa të jemi në botë. Mos t'ikin me një breng. Por ta gjesh. Një gjitha është njëri, ta di ta kem me një vend. Jo mos ta di ku e kam. Është e dhimshme në fakt. Po unë s'ka mundësi ta tha, s'ka mundësi të mija shëndetësore që dalë ta kërkoja të brethe në përmërgjë në përashur të anë në këtë moment. I dashur Nikolin... Në 28 do kaloj për Italië. Të shkuara, ju keni dhe probleme shëndetin e kuptova këtë gjë. Unë të falenderoj që të pata sot në studion e emisionit pa gjurmë. Unë i bëjë të rishikur, gjithë. Unë uroj dhe shpresoj që gjithë ata që janë duke na ndjekur në këtë momente, që mund të kenë informacion të na ndihmojnë për vllajin tuaj, së i thysa që regjia vazhdimisht e nxjerr foton e 73-vjeçarit nga Berati që ka humbur kontaktet me familjen përpara 13 viteve, konkretisht në datën 26 maj të vitit 2011. Faleminderit Nikolin, do mbetemi bashkë në kontakt. Dhe me historinë e Sejt Hysës kemi ardhur në fund të kësaj pjese të parë, do ndjekim reklama, rikthehemi bashkë në pjesën e dytë sërish. Mirë, jemi sërish bashkë live të dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë unë do të vazhdoj me të tjera histori, me të tjerë persona që rezultojnë fatkeqësisht të humbur brenda territorit të Shqipërisë dhe do nis me historinë një të riu nga Dibra, i quhet Ardian Pali, 21 vjeçar, i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen e tij në 20 maj të vitit 2020 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Ardian Pali, që regjia na ka ndihmuar me pasaportën dhe të dhënat e këtij të riu nga Dibra, i cili fatkeqësisht ishte ngjitur në malin e Korabit së bashku me babain e tij për të mbledhur bimë mjekësore dhe kështu ai shkëputet nga babai dhe nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e tij. Kjo histori është trajtuar gjatë në studion e emisionit pa gjurmë. Babai ka treguar momentet e fundit që ka pasur me të birin, dyshimet, kërkimet që ka bërë në Maqedoninë e Veriut, por fatkeqësisht ai nuk ka gjetur asnjë gjurmë jete për djalin e tij të ri, 21 vjeçar. Ne do ndjekim material që kemi përgatitur për Ardian Palin dhe rikthehemi në studio. Një 18 vjeçar nga fshati Dybjaki i Dibrës, Arjan Pali, ka humbur kontaktet me familjen e tij mes ditën e 20 maj të vitit 2020 rreth orës 14:00. I riu ishte ngjitur në malin e Korabit për të mbledhur bimë medicinale, nga shitja e të cilave siguronte të ardhur ekonomike për familjen. Vëllai i vetëm i katër motrave nuk është kthyer në banesë. 18 vjeçari aso kohë kishte qëndruar për 2 ditësh në një çadër të ngritur, bashkë me të atin dhe me një të afërm të familjes. Pasi kishte lënë aty sasinë e bimëve të mbledhura, djali vetëm i familjes Pali humb gjurmët. Deri në orën 17:00 të asaj dite, telefoni i tij dilte i hapur. Dhe shkum për bimë bashkë. Në momentin ku qenë unë, djali e nënës andrej im. Ka ora 12 e gjithë on shkëput edhe prej atij dhe ka e kumpohet unë ato ku është, sa ka shku ke qadra. Mas orës 12 e mrapa nuk o po fare mu. Ka shku ke qadra, ka ne lullet atje, edhe on shduk, më njës nuk e di se si on shduk. Pas të shkova ke qadra unë, e në pas lullet të tëj, unë nuk menova se dhe të ketë hik, dhe të jetë shduk, unë menova si ku ka delë mini kra qetë të mbjedhë, se mosha ati 18 vjesh, mas orës ditë nas fillet dhe për tuna, të nesmit fshatarët kanë ardhë mas meje. Fillove të bëje kërkime në teren? Po, të bëje kërkime në teren. Nuk e di se si është dukë. Nuk dhe mu nuk është besu si këmë qonë unë vetë me ta. Familjarët kanë bërë denoncimi në polici për zhdukjen e Ardianit, nërsa ka nisur edhe vetë kërkimet në teren të ndihmuar nga banorët e zonës. Një grupër 200 vetash kanë kreur zonën dhe për 4 ditresht kanë bërë kërkime intensive në teren, për asnjë gjurmë prej të riut. Kërkimet po ashtu janë shtrirë në Tetovë dhe në Shkup. Shkon gruaja, bashkëshortja dhe bën denoncimin ke policia e Peshkopisë, ke oficeri policisë gjithësore për zhdukjen e djalit. Edhe kemi dalë jo më shumë se 250 vet fshatar, sidomos kalaj e dërës dhe fshatarët, fshati im e fshatat të afër. Ju ndihmuan bashkëfshatarët. Dhe masimi këfi nga kërkimet, atje, kanë shku deja i vetë, e një zëndrë jim dhe një kushin i vetë kanë shku me unë Macedonijës. Po? Dhe kanë kërku në Macedonijës, se në ka zhjetë.
nga Maqedonia në fkuaj kanë shku në Kosovë. Ata pas anë kanë bërë kërkim. Po? 4 ditë rreth me kanë 150 vetë, me dronë dhe me 100 kufini. Janë bërë kërkime nga ana e policisë së Maqedonisë së Veriut? Nuk është gjetë asë një nishon fare. Edhe shefi më tha mua, tha me 200% se ata pse është i gjallë, se nuk është në bukë. Se ata kanë bërë kërkime edhe në bazë temnit. Baba i tij, Sabiti, tregon se djali ka vazhduar shkollën në Durrës dhe ishte njohur me disa persona që bënin pjesë në grupin ekstremist ISIS. Ai dyshon se i biri është manipuluar nga ata dhe ditën e zhdukjes ka kaluar kufirin drejt Maqedonisë së Veriut dhe mund të jetë bashkuar me persona të grupit ekstremist. Nga si u mur me dë... Këta si unë këndeli fere, këta... Në i thomi të ISISit. Edhe kumë fërëk se atje ka marat mësimin e... Po të gjellë në limërëdhë si familje, jo filim vend... Mës në lënë pek. 21 vjeçari mendohet të ketë qenë duke mbledhur lule në vendin e quajtur Përroi i Thellë, afër rrekës së Epërme, në fshatin Tanush, pjesë e Maqedonisë së Veriut. Unuroj dhe shpresoj që të gjithë ata që janë duke na ndjekur në këtë moment, ata që e njohin 21 vjeçarin Dibran Adrian Palin, mund të kenë informacion, mos të hezitojnë, por të lidhen me studion e emisionit pa gjurmë. Vazhdimisht i jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, i numër fiks dhe i numër celular, dashurmi që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund ta shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Reports TV. Nga historia e Adrian Palit do të kaloj në historinë e Mimoza Kallmit, një 45 vjeçare dashurmi nga Berati, e cila rezulton e humbur për familjen e saj që prej vitit 2008 nga Greqia. Ndërkohë e kemi foton dhe të dhënat, pasaportën, ndërkohë që Mimoza Kallmi dashurmiq që është larguar nga Shqipëria në vitet e para të demokracisë, u dyshua nga familja saj, u rrëmbyer nga një djalë nga Kuçova, i cili e mori për qëllim trafikimi drejt Italisë, por në 2008-ën ajo u shfaq në Greqi dhe ka takuar mbesën e saj, por ishte kontakti i parë dhe i fundit dhe nuk dihet arsyet pse Mimoza Kallmi sot 45 vjeç nuk ka me kontakte me familjen e saj, me motrën e saj, me gjithë njerëzit e dashur të cilët mezi e presin që t'i dëgjojnë zërin. Si ka numër kontaktet, kush është historia e Mimoza Kallmi, denoncimi që motra e saj ka bërë në studion e emisionit pa gjurmë, le të ndjekim materialin dhe rikthehemi. Mimoza Kallmi, pa mbushur 18 vjeç, largohet me të dashurin e saj nga Kuçova në drejtim të paditur, duke humbur çdo kontakt me familjen e saj në Berat. I trembur, babai i vajzës bëri denoncim në polici pa kaluar 24 orë nga ikja e saj, por fatkeqësisht, të bijën nuk e ktheu dot në shtëpi. Nga kërkimet e para, ata mësuan se Mimoza kishte 2 muaj që ishte dashuruar me një të ri dhe ky i fundit e kishte dërguar në Itali dhe i gjithë frika ishte se mos e trafikonte. Ajo kishte shikur në dark. Motra juaj në atë kohë kishte nisur njohje me këtë djalë. Po, edhe këta nuk donin as babi as vllai. Ajo thoshte e dua. E mori iku pastaj. Vajti në shtëpi, mbajti gati 2 muaj në shtëpi ai, vajti babi, vajti e mori policia në shtëpi, e çoi tek rajoni, atje kishte thënë që ne duhemi të dy. Pastaj vajti babi në shtëpi për ta kërkuar që ta merrte, ke parasysh, që ta merrte sipas tradisa merrte në shtëpi. Ata thanë që nuk, se ne nesër të ikim në Itali. Nuk, ashtu, nuk e japim, tha. Se që shiku, se me qa iku, si që mëra veshën, në babaj kishë folur një 3-4 erë në telefon. Me Mimozën? Me Mimozën. Nga Italia? Nga Italia. Edhe pas e kishë shkëputur lidhe me babi bestaj, edhe po. Mirë që janë dhe ikë, i thotë, ku është Mimoza? I thotë ati djalit. Po, qazimit. Qazimit. I thotë, a i thotë, unë e lashë Mimozën të shpia, kur erda, se isha në Zvicë, kur erda që ande nuk e gjeta. Ditët po kalonin dhe ende familja Kallmi nuk kishin një lajm, ndaj nisën të kërkonin kush ishte personi që e mashtroi dhe e ndau nga familja. Trokitja në familjen e djalit në Kuçov nuk hodhi dritë mbi fatin e të res, prindrit e djalit nuk treguan asgjë, madje ata kishin humbur vetë kontaktet me të birin dhunues. Nga çfarë mësuan, jeta e vajzës së tyre ishte në rrezik pasi djali që ajo dashuronte ishte dhunues dhe në qytet njihej si djal problematik. Trokiton kudo, një baba e nën që nuk reshton kurrë se qari për të bijën, që fatkeqësisht Mimoza e tyre figuron edhe sot e humbur. Pas 12 viteve, Mimoza Kallmi shfaqet në Greqi, ku mbesa e saj fare rastësisht e takon, një takim që do të zjaste vetëm pak minuta,
por Tezia nuk shfaqi interes për familjen e saj në Berat, ku nuk pyeti për askënd. Në vitin 2008, ajo shfaqet në Greqi. Po, ka qenë në një fshat Kalkidhës. Po. Punon dhe qupa në një lokal. Vajza juaj. Po. Po. Edhe atje po pastroja ta jashtë, tavolinat atje po fshia. Edhe kjo ishte shoqërimi i djalit të ndetit. Edhe më vjen më pyet, je shqiptare apo greke, çat quhen, çat quhen, ke je martuar, ke fëmijë, kish treguar çupa dhe ajo kish ikur pastaj. Nuk kishte dhe më mobe çupës. Dhe çupa i kishte thënë pastaj që mua un gjaj mamit shumë kishte thënë. Ajo kishte kthy kokën kështu dhe kish ikur. Edhe kishte thënë që pse s'tregon kështu se ti teze e kishte. Mami po të kërkon. Nuk jam unë kishte thënë ajo. Ajo ishte se pasaj në kur i kishte na që mami po të kërkon, ka çuar edhe fotografinë emision kishte. Po. Kishte ne kanë parë emisionin kishte na ajo. Çuni është rritur në një çik kishte Marinelli për çunin tim. Dhe kjo e fakton që ishte vetë Mimoza. Por çfarë e pengon që të lidhet me ju? Nuk e di. Ca më thon pse e kërkon, ca më thon kërkoje. Po zemra ime vetë di me zi po duroj, se me zi po pres. U largua për së dyti, duke mos lënë një adresë. Sot Mimoza Kalmi ka mbushur 45 vjeç dhe familjarët që prej vitit 1996 nuk e kanë parë. Kjo është historia e Mimoza Kalmi dashumish, e reja nga Berati, e cila u largua me të dashurin e saj në vitet e para të demokracisë drejt Italisë, ajo shkëputi kontakte me familjen për shumë vite, por në vitit 2008 në Greqi ajo takoi mbesën e saj dhe pas vitit 2008 familjarët nuk patën më kontakte dhe nuk e mësuan kur jetën që ajo bëri dhe arsyet pse ajo nuk kthehet në Shqipëri dhe të takoi të gjithë familjarët. Unë uroj dhe shpresoj që gjithë ata që janë duke na ndjekur, nëse dikush mund ta njohë Mimoza Kalmi, mi këtë 45 vjeçare sot nga Berati, janë të lutur të lidhen me studion e emisionit pa gjurmë, pasi ajo kërkohet nga familjarët dhe ky denoncim ka ardhur edhe në studion ton, ndaj sot ne e sjellim në fokus me shpresën që mund të marrim ndonjë lajm, ndonjë informacion. Mirë, nga Mimoza Kalmi do të kalojmë në një tjetër histori, do të jemi te historia e Aleksandër Nikollit, 39 vjeç, nga Mirdita, që ka humbur kontaktin me familjen në 27 orë të vitit 1998 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, një fëmijë në atë kohë kur ai doli nga shtëpia dhe nuk u kthye më dhe ka qenë viti 1998. Nëna e tij ka bërë denoncimin, ka qenë me mua në studio, ka treguar momente të trishta nga humbja e të birit që unë dua ta ndjekim në këto momente dhe rikthehemi sërish bashkë. Djali i madh i familjes Nikolli, Aleksandri, rezulton i humbur që prej vitit 1998. Aleksandër Nikolli, në moshën 12 vjeçare, u zhduk në rrethana misterioze 27 orin e vitit 1998. Nëna e tij, Pashkë Nikolli, pas 26 vitesh, është në kërkim të tij. Mëngjes në 27 orit, Aleksandri doli nga shtëpia si gjithmonë për të luajtur me bashkëmoshatarët e tij në zonën e Linzës, në kryeqytet. Largimi i tij nga shtëpia atë mëngjes shtatori dhe përshëndetja me familjen e tij do të ishte takimi i fundit me ta. 12 vjeçaria sa kohë, atë mbrëmje nuk u kthye në shtëpi dhe prindërit e mirakosur filluan ta kërkonin. Atë natë, me 27-ër, të natët ec, ishte e diel, djali s'ka pas fillu klasën e 6. Rrethonat që jenë bo djali te me familjes teme, kanë bo që të dali djali nga shpia. Në muajin maj, kam marrë vesh se djali merr te lek që e jep te drejtori i shkollës. Djali me urdhë të drejtorit, po, drejtorit çdo 15 ditë. Diç po, po rrugët e mësozët në Linz, nga Tofina në Linz. Aq i vogël ai mbante sasi vogl, të mëdha parash. Aq i vogël. Kur mora vesh se ka lek djali, i thash në gjë këto. Ti thash lek me bom me të zan, lek më në dorë. E ke marr lek, thash unë do ti marr lek e si jap as mësosit, as ty. Ka shku djali i ka thënë të nesmen, drejtorit shkullësit, nono ka thënë kështu. Djali ka dalë ditën e djel, të hanën kam në një heshtje, të martën po prapë të mërkur kam shku mas tre ditësh. Në një kam thënë si djali më ngonë se unë nuk e di se ku e kam. Unë si nonë kërkoj edhe bëj thirje, gjithë këtë të mere, gjithë këtë monime,
gjithë kjo sakrificë, për se më ndoma djallë, që kur ishte 12 vjeç, 13 vjeç, nuk është një mollë shmadhore, që djallë jem pengohet mos me marrë më shpi. Mas të ditë që kam denencu, djallë nuk erdi, u munum si si mu bo, joti ishte acarushëm. Gjithka nga ka ndodhë në brena rrethit familjar, rrethanat e... Nga gjelizit të bonë, të ushtu fjallë, të ushtu unë, të mos mi njekë, unë të mos mi parajiku, unë të mos vetëm me nejmë punteme, litë fullin, litë thunë, litë fullin, litë thunë, e jasë ju bonë. Fillimisht nisën kërkimet e këta afërmit e tyre, shqinjët dhe për rreth zonës e Linzës, por asë një gjurën për 12 vjeqarit. Vitet kaluan dhe djali familjes nuk u bë më i gjallë. Familjarët kanë mësuar vetëm që mund të kenë emigruar në shtetin fshinjë, në Greqi, por nuk e kanë verifikuar si informacion. Nëna e tij Pashke Nikolli e kujton të bjerin me mall, një djalë të dashur, punëtor dhe shumë i dhënë pas familjes, edhe pse ishte vetëm në klasën e 6 asa kohë, Aleksandri mundoi të ndihmonte prindrit, Marisa mundej. Ende pas 26 vitesh, familja nuk ka as informacion se çfarë ka ndodhur me fatin e 12 vjeçarit asa kohë. Me 21 nëndar, ditën e krishtit fëmijë. Edhe unë bliva një tortë. Për t'ja festuar. Se kisha bokur, lufta, acarimi, mos marveshtja, mos lajmi, mos e vërteta, s'kisha me nomi i badjallit kortot. E bliva një tur, më të futu nuk kam as një familjës, vetëm unë e djallit. Unë i bajnë thirë i djallit, që nona e pretë. Kam besimin sa ashtë dhe të vijë. Bëj thirje nga gjithë njërzit që i ka ofër djali, që të më ndimojnë djalin që të vijë në familjen e vetë. Kjo është historia Aleksandër Nikolli Dashumish, ka 26 vite që ka humbur, ka qenë vetëm 13 vjeç e theksoi kur ai doli nga shtëpia për të shitur disa cigare dhe nuk u kthye më mbrëmjen e 20 shtatorit të vitit 1998, dhe pse familja bëri denoncim në policinë e Tiranës në atë kohë, por fatkesisht nuk mësoi asgjë për fatin e Aleksandër Nikollit, ku dyshohej se mund të jetë rrëmbyer dhe mund të jetë dërguar në Itali, por e vërteta e atij fëmije 13 vjeçar të atij viti 1998 nuk dihet as sot e kësaj dite. Nëse ai është ndoshë mirë, e theksoi Aleksandër Nikolli, mund të është 39 vjeç. Mirë, nga pasaporta dhe historia Aleksandër Nikolli, do të kalojmë në një tjetër histori, në një tjetër person të humbur. Do të flasim për Fatmir Imerin, një 50 vjeçar i cili ka humbur kontaktet me familjen nga nishi i Serbisë qershorin e vitit 2010 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Fatmir Imerit. Por kush është historia e tij, çfarë ka ndodhur dhe çfarë dyshojnë familjarët? Ndjeki materialin dhe rikthehemi. Martohu, mos më prit mua. Këto ishin fjalët e fundit që Fatmir Imeri i tha bashkëshortes së tij Dritës, qershorin e vitit 2010, kur bashku takuan në Nishë të Serbisë. 50 vjeçari ndodhej në një spital ku ishte i shtruar një i afërm i tij. Në praninë të bashkëshortes dhe tre fëmijëve, por edhe të disa prej të afërmve që u gjendën aty, Fatmiri u pohoi se duhej të largohej pa dhënë detaje. Me të vizituar kushërinë në spital, në obor takoi familjarët dhe kushërinë, sikur të ishte ky një takim lamtumire. Fatmiri u nda prej tyre duke u drejtuar drejt disa makinave tip Foristrad në ngjyrë të zezë që erdhën drejt tij, që nga ky moment nuk do të kthehej më. Prej një viti familja jetonte e ndarë. Fatmiri në Budva të Marit të Zi, ndërsa bashkëshortja me tre fëmijët në Preshev. Çifti nuk ishin divorcuar dhe marrëdhëniet mes tyre ishin të mira, por kjo kishte qenë dëshira e 50 vjeçarit, i cili vendosi të ishte aty ku jetonte nëna e tij me origjinë malazeze. Prej një viti të dy jetuan në një vilë në Budva, vend në të cilin 50 vjeçari punonte në ndërtim. Ndërsa shkëputi kontaktet me bashkëshorten dhe tre fëmijët, pak muaj pas largimit misterios të tij për habitët të gjithëve, vjet në kontakt me një nga kushërinjt, Ibrahim Imerin, duke i pohuar se ndodhej në Budva, por vila ku kishte jetuar bashkë me nënën deri 6 muaj më parë ishte bosh. Familjarët nuk gjetën asnjë gjurmë të tyre. Në Kosovë e Serbi, për shqiptarin nga Preshova, familjarët kanë bërë denoncime, ndërsa të shumta kanë qenë kërkimet që ata kanë bërë në rrugë jo zyrtare. Edhe pse i lindur në Zvicër,
Fatmir Imeri ishte kthyer përfundimisht në Preshev që prej vitit 1994. Ai u bë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit gjatë viteve 1999-2001. Disa herë i arrestuar nga policia serbe, i shpallur gjithashtu në kërkim, Fatmiri ka mundur të mbijetoj në vite të vështira lufte për popullin shqiptar të Kosovës, por sot, prej më shumë se 12 vitesh, nuk ka asnjë gjurmë të tij. Kjo është historia e shqiptarit nga Kosova i cili rezulton i humbur për familjen e tij që prej qeshorit të vitit 2010 dashur miq, Fatmir Imeri, 50 vjeç, që bëj thirrje kush ka informacion, kush e njeh është i lutur të lidhet në studion e emisionit pa gjurm dhe dua të njoftoj në këtë moment të gjithë ata shqiptarë të Kosovës apo të Maqedonisë së Veriut, të cilët kanë denoncuar raste në studion e emisionit pa gjurm persona të humbur, padyshim ne do t'i trajtojmë një lloj si shqiptarët brenda territorit të Shqipërisë, koha televizive do të jetë e barabartë për të gjithë personat e humbur, pavarësisht se janë shqiptarë të Shqipërisë dhe ky emision zhvillohet në një kanal në Shqipëri apo qoftë dhe shqiptarët e Kosovës. Nuk ka dallim për persona të cilët rezultojnë të humbur dhe unë e theksoj që koha televizive është e barabartë, se ndonjëherë marr telefonata nga familjarë të cilët më tregojnë që nxjerr më shumë njërin se sa tjetrin. Më mirë kuptoni, koha televizive është e barabartë për të gjithë. Ne kemi një grafik dhe mënyrë kronologjike i përmendim dhe i përsërisim këtë histori me shpresën për të marrë informacion. Mirë, me historinë e Fatmir Imeri dashumish, e kemi ardhur në fund edhe përmes ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndruat me mua deri në fund të programit. Ne bashkë do ritakohemi sërish. Jemi live çdo ditë nga hëna të premte, ora 15 këtu në ekranin e Report TV. Mirupafshim.